Po, takojmë të dashur miq në emisionin e Konakut. Emisioni i Konakut vazhdon që të prezentojmë ne këngën e mirëfillt folklorike, kuptohet. Por në këtë emision të dashur miq kemi një grup folklorik, i cili grup sigurisht se kur veç filluam ne ta thyejm akullin për prezantu përmes mediave, përmes televizionit këngën folklorike, emisionin folklorik, i cili emision është emisioni i parë ku bëri bujë të madhe përmes televizionit Era, e kuptohet tash përmes televizionit Qenia. E atëherë ne filluam më pikërisht me këtë grup tash, ju që ndëgjoni këto tinguj të bukur folklorik. Kështu që kam nderin miqtë e mi t'i prezentoj, me qenë se janë edhe miqtë e juj, sepse gjatë kohë deri ditë e sotit i shohim shumë shpesh përmes televizioneve, po pse jo edhe përmes ahengjeve të shumta familjare. Dhe ata janë nga Buzallakova, vëllezrit Jakupi, filfilat e këngës folklorike shqipe. Nisën erdhët. Kuptohet të i kemi violinistin shumë të njohur të këngës folklorike nga Shkupi, Gjemail Buqi. Nisën erdhët Gjem. Dhe kuptohet harmonikisti që për pos këngës popullore shumë bukur i bjen edhe këngës folklorike këtu bashkarisht me vëllezrit Jakupi. Por kuptohet ky ekipi përbashkët ka filluar edhe me humor. E në atë humor gjatë kohë ka punuar Baca Cu. Nisën erdhët Baca Cu. Tash ti ndjekim këtë vallë instrumentale për të vazhduar pasaj. Faleminderit. Bashku juve. Faleminderit, faleminderit. Edhe një herë kështu tash në qetësinë më të mirë që të ndëgjohemi mirë me shikuesit. Mirë se erdhët dhe jam mëse i kënaqur, mëse i gëzuar që jemi bashkë sonte në këtë emision. Unë përmena pak më herët para shumë viteve, nuk janë ndoshta shumë, por në rast se flitet për çdo javë, çdo herë emisionesh, edhe kanë kaluar 6-7 vite përmes ekraneve televizive. Filluam me televizionin Era ku bashkarisht pastaj ja televizioni Alsat, pastaj prap televizioni Era, televizioni Alsat, prap edhe një bujt madhe me folklore kështu me radhë, kështu me radhë. Ja sonte në televizionin Shenja, bashkarisht sonte për prezentu. Po pse jo, t'ju tregojmë njerëzve se në rast se ne kemi punuar, punojmë në televizionet të ndara, por shoqënia dhe miqësia gjithherë janë rend të parë. Sigurisht që po. Në fillim faleminderit shumë për ftesën, po dhe kjo ka qenë edhe dëshira jonë që të marrim pjesë, të jemi pjesë e emisionit tuaj, siç e thatë edhe në fillim. Unë sonte ndihem shumë rahat kur jam në mesin tuaj, kur jam në një televizion ku për herë të parë ma ka hap derën. Kanë thonë pleçt pustëri, mundësh me qelë, po më vjetë në kur mos pështi,
Unë jam falenderuës gjithmonë. Duke u bazuar se i fjale, i sante jemi gjithmonë. Sigurisht, po, kjo e dëshmonë veç këtë. Ndjem shumë mirë, shkëllqyshën ndjem, kur pranë me e kam një mik timin, do me thonë, një koqiri emisionit, njerë një mik i shpijës, që gëzonë respektin gjitha trojt, e gëzonë edhe respektin tim normal. Ndjem shumë mirë, kur nga në tjetër e kamerave, veç stafi realizuës, janë gjithë miqtë e mi, i përshëndes të gjithë, pa edhe nga kjo anë tjetër jam mes miqve, dashamirve. Gjithashtu, ndjem mirë, kur jam pranë ekranave televizive për momentin po na ndjekin shikuesit, ata që janë besnik të emisioneve të tilla, siç e thatë edhe në fillim, pavarësisht se si titullohet emisioni, kush e drejton emisionin, ne nuk kemi parti politike, do me thonë, ne gjithmonë në rend të pare kemi pas shoqërinë, pastaj kemi pas atë qëllimin kryesor ton, ai ka qenë gjithmonë që ne ta kultivojmë këngën e pasër shqipe, gjithashtu të arrim që të ambjellim brezave të ri, të apërcjellim për mes ekranove televizive, edhe ne mendoj se, si mas mundësive tona, këtë deri shtash edhe kemi arritën, në bastë shikueshmërisë madhe që kanë këta emisione, si që është emisioni juj, gjithashtu, mu nuk më vjen turp të them, në kanë titullu më herët shemull Konaku, në kanë titullu Rrethot Gjaku, unë ndi edhe ashtu vetën, edhe ashtu, se tash për qëllim kemi diçka tjetër. Atë që e kemi për qëllim, me i Zotit dhe me duke arritur. Jo rasisht më herët, shumë bashkëbiseduës tutë, i kam për cilë të gjitha emisionet, thonë se kadal-kadal, folklori po kthehet në të binar të vërtet. Binar të vetë, vendin ku e meriton. E kjo nuk është kur gjë i tjetër, po së rezultati juaj. Ashtu. Që keni kontribuë, edhe për këtë jam shumë falenderoës. Kjo është një punë përbashkët, Jona, unë si drejtu shembol, ju që kultivoni këngën, por kjo tre kanësh, nuk do t'ishtë kanë tre kanësh, në rrasë nuk ishim pasën mbështetje mediale, ja sigur që është tash, Konaku regullisht nuk pa ndërprej hiq asë një dit, kësha me thonë asë një javë pa ndërprej punë, pa ndërprej që vetëm e vetëm atë që ka e thaj tash mo edhe gjithë mësafirë, po edhe shikust janë të bindur se folklori është ka e zen vendin e merituar aty edhe ku është sot tash. Kuptohet, du gjithherë përpjekje, du sakrificë, pa punë dhe pa mund, nuk shkon ajo, por nuk bëhet ajo, por ja, me punën e përbashkët, falë gjithë adhuruzve, dashamirve, gjithë artistave, ja kjo dhe po realizohet. Nuk din, do shtë nga në tjetër e ekranëve, shikusit mendojnë se për të realizu një emision i tila shumë letë, por unë e di se qëfar sakrificë është kjo, por e vullnete i madhë gjithmonë e mba njerin edhe e shtinë për para, kështu që ju ljumë të juve, do me thonë, në këtë drejtim, në këtë sferë, jeni, do me thonë, i pa krasushën me kërkan hiq, nuk mi me të krasu me kërkan, do me thonë se gjithmonë jeni mundue që ta silin nivel në pa këtë që po duket sot. Kjo që shifet, po. Do me thonë, sepse fundi-fundit popli është kanari çdo seni. Do me thonë, nëse poplit ka çmue, nëse poplit ka vlerësue, atëhere kuptohet se ja ke arritur qëllimin. Ashtu është, si është, them, kur je, ja, kaluan shumë vite për mes televizionet, regullisht dhe kuptohet, njeriu që është regullisht për mes televizionet, ekranet televizive, është edhe në çdo familje, aty kur edhe na shikojnë shikuesit e tanë, si është ndjenja, kur s'ke privatizëm të thuhët, shkon ndoshta në spital, shkon në ambulancë, shkon në bit pazar, shkon në pazare, në qarshia, je gjithka i njohur. Vetit mira janë pak rasushme, kuptohet. Po, jo, është nga si e madhe, nëse sot del në qarshit Shkupit, shemull, mos them, po një përqindje madhe njerëzve, kanë qefin, shemull, me u taku me ti, me u përshëndesh shpirtnisht me ti, edhe kjo është knatësie madhe, por nga një herë më duket se na i la mangët, sepse i kemi edhe na ato problemet tona, na nuk jemi gjithmonë, si kur kur jemi para mediumëve të busqesh, edhe na i kemi ato falët tona, problemet tona, nga një herë, po ta kalëzit drejtë, sa zhuta përshëndesi një adhurus të folklorit, ishte nga Kumanova, emrin edhe sot e kësaj ditë nuk ja ditë. Edhe një ditë më takon edhe më thotë, u, shumë kecë, vetë sa jam dalë për pune, më kuptonë edhe jam me këto teshat e punës, a kisha pas qef për të adhë një kafe. A unë nga ripin e patalon, vetë të pi kafe, unë patë disa punë për mi për mbletë. Thashe di shka, vetë shkojmë, këthejmi prapë, kafe në ki prej meje. Më kuptonë,
Vjen shumë keq që nuk mundëm kreta atinve, dashamirve, shumë, në këtë mënyra, më kupton, me ja u këthia, më kupton, edhe ka njerë e ndje vjetën keq se su një plotësona, më kupton. A mund të ndodhë ndonjerë, ja, mund të ndodhë shpesh ndonjerë, ja Fadili, shumë me në madhë, koga, soga, si në televizion. Rasti është shembol, nuk i njofë, e ta është do në përshëndet, ata që do në përshëndet, ja këtemi përshëndetje, po ndonjere, pa përshëndetje kalojmë, ose vetëm ashtu, edhe me ka pas raste, sepse Fadili shok mas shoku, Fadili nuk më foli, po a ke folën me, e taku, jo. Përmes, do më thonë mund ndodhin, po, ja, mund të kemi njërës paragjikime, për hirë shikuzve, mund ndodhin që ne nuk kemi ndoshta mendim, as pak nuk kemi mendim mëdhaj. Ne jemi këta që jemi, këtu sonte, por mos të hasim në keq kuptime, sepse fundit ne këtu jemi sonte, edhe në çdo emision jemi vetëm për ju shikuesën e nderuar. Ashtu. Shumë e vërtet. Fadili, është edhe një farë ndodhi e tregohet lidhje me këtë çka e tha pak më herët. Kur di veta takohen rastisht në rrugë, a më kupton? Edhe mas një kohe, takohen për nuk përshëndeten, edhe mas një kohe njëni i thot tjetrit. Fadil, takova në qarshi, a më kupton, edhe nuk më përshëndete. Besa, unë nuk të kam pa, po ti kur unë pa, pse ti nuk më përshëndete mua, e të më kuptuhe. Kështu që shikusit, mos ta e marrën për të madhën, nga ne, nëse kanë dëshirë, që më përshëndete, ajo, për ne nuk para qëtë kur farë problemi, a shkratësie jona që... E, po mirë, tash, këtu kemi, batën cu, po mundova partë dy të rërë, dhe qysh, ma përsërit ke pytjen, pytke ka dy të rërë, batë cacuf, a mujtë o batë cacuf, a je a qysh je, a je mirë o batë cacuf, ka shordhu të ejtë. E të për ty pashka? O batë cacuf, këte e ka Zagrebi, këtu e vi? Zagreb, po e kom një vlo, një në Amerikë. Aj, Allah, në lovët shpagë, shka paske këtu ka dole. A, që problemi, këta të jam shumë aparatit. Allo, bacacu? A, që ta shpët për, a je? Shkim ka ku kjo? Pas me di, ti. Pas modis jemi pa, dhe ta shqe aparatat e sen, po vinë në rena, Allah. Pes njërë dëmë vetëm, fëtë dilë me rabo. Me rabo, ba, që ka je që shqe, a bacacu. Me rabo, a ju me dhe. Me rabo, a bacacu, me rabo. Me rabo. A një mire këta kamermona, mashallah. Shikuzve, ma shumë t'i përshëndet t'i. Pa ja, shikuzve, të ta heq, pa i përshëndet, të ta e din, me nëzi pa jesin. Ka në oki edhe kërja, të e përshëndet edhe shikuzve. E, që qa është, ha? Ta shaponin ma mirë, ha? Pa ja, po ka ka përshëndet, ki probleme me vesh, ha? Shka ka një mirë, heq. E, apo të nëmon kjo aparatit, qa? Pak ma mirë, po. Ma mirë, jo, mirë po një, që ta është mirë. Po, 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 ma shumë se të shordhav gruja, zraja mi ka shordhav, sen se më kam i. E, mërë, vatës, unë është e kënë gushon. Po, bëllë. A? Bëllë. Dadën fetë, që patë? Dadën fetë. E, që ashtë? E këshin pasim një unë i tha, me do plesni. Dikur, tha, kë, valo, i tha, bërbura, si jam gati, dhe. Se, bërë, tha, po, që e tre mujë, tha, jom nëhet me humën, këtë bërnija, tha, më ka hu. Ka shordhav që i tje kretë. Po së motës jemi pa edhe... Edhe të ka nejtë me nejtë ma shumë me... Siguraj me humën ti me dodën fejtë, apo? Qashtë, shkani, po. Mërë, më të cufaj, mirë që ashtë i shordhum ki duhet tjetë si knatë, këshirë mu sa mi ka zgatë. Pas ka kjetë që ma kjetë, mërë, më të cufaj, po përshe? Ja, ma si mirë, jo, ke mundët me qëndru, po. Unë shkaj me vjetës. Ose mjekë në deri i dhe vitë. Motis je konën ja kështu bashkë në konën, kështu do këtë kjo ndjenë, ja kështu bashkare që shkina fillu para, sa me thonë, gja 7 viteve, të mira 7 vjetë, po. Knarësi. Po i besoj edhe shikusin dhe dhe knaqën me këtë emision, e me neve. Qa është, që gjemën në shokin e ki këtu nga. Po, ja gjemën këtu, ka gjë për mreka njerë. Ja, për shtashtë ngucë ka pak, po. Jo, vëlla, apet kure pash. Me aparatat për lume që qërë adin, aparati po, po që tërë që e ki dhe veshën e ki ku me mnu aparatën. Se valla i ka zemë, s'ki edhe ku me mnu. E, me që shtu ne kemi, kështu me hajgare ma shumë. Po, po. Një drejtor dhe kjo poshë. Kjo keni një gajrat i mirë, përshë. Jo, po, në bashkë gajrat. Një drejtor dhe kishë pas një firme, që nëjë thaj, kishë pas bajta të gjaume që shithojnë, se që i vlojnë dë. Filë gjo, leqë. Që, gjejmë vetët kalzona i më mire. Ama vesë kishë pas. Dikur, tha, hejnë një anë, tha. A bënë dhe, tha, i kompromë, tha, që të dokument du me hi, tha, në punë. Këtë drejtore e këshyri, tha.
Alla i lidhë në potë pranoj, tha shka dhe që i punën... A drejtori qëka i shkon pa... Pa vesh i shkon. A mojke tha si... A mojke veç leqe, që arsë, ta dim pak. Dikur tha, a bon me tha me... O ka me të pranu, tha min njën pun, shka dhe që i punën. Vesh të kalëzëm, shka po shete unë. Kjo tha drejt për drejt, tha vesh si kibre. Ti tha për që ta paske orda, a i dili jashtë me. Tja për paske orda me këshyra... Po, paske orda me këshyra kam veshën a jo. Dili jashtë. Po, tha e kum kry, tha një shkollë, se di që kishtë tonë, e tha, po du me hinë punë, mirë, tha, po, a po shena i sen të unë. Këtë tha, dhe, tha, s'ke vesh, tha, po, mje bajat, del tha jashtë, hec, edhe te, tha, si ja i pori. Dikur, tha, hinë i treti, zaraj treti, kishë morë vesh me ata. I ka tregu, atë, në? Po, ti kanë kalzu, që kjo, po, edhe nëj, ka për vesh, hinë i treti, tha, du me hinë bërë, tha, në punë, që, tha, keq të letra, tha, shka dhe dokumenta, tha, po, A bon me, edhe ty tha pat pranu se leo, vesh të kalëzëm, tha, shka po shete unë. Këtho unë alë pak për këshirë, s'pas ke vesh, asi, tha po bojshe liqi. Bravo, tha, e ku e më diktove, tha ti, qysh, e ku e dikte, hec me tha, se ti me paskon, tha, mi pos vesh këshe boj gjizlik. E kjo të më bo më këshirë, kjo të më bo më këshirë, Eva, loj, vo. Jo, ki shumë mirë tha, që ma tha mirë që i paske vesh, për me vnu aparatin, paske ku me vnu. Eva, loj, po. Feti, garip, aja krismin josin me një vakt. Po, mërë, ne jemi sante në shërbim të ujnë edhe të qikuzve. Ashtu është. Pa tjetër. Thank you.
E një qinë vjet e kemë brit e kemë di. Faleminderit, bashk, me dua gjithë. Tash pak ka shumë ndalje me përmende në fillim paraqitjes. Ne jemi edhe shokë, po edhe me shtëpi edhe kështu me radhë, por po e ndërlidhi tash krejtat me këtë. Se mikpritja shqiptare është një ndër elementet më pozitive në traditën shqiptare, mikpritja. Kështu që bile një malësori kishë pas thonën ton harapit, në more zotni, thotë, nuk kemi krah ku ta vjerim jetën. Në një nonë, thotë, nuk kemi nëj krall që t'i dhimë se me dikujt. Po thotë, pasha qatë besë edhe qatë bukë që nga ka majtë, po mos t'ishin kanë, thotë, këto, besa edhe buka, bukën dikush me nëjë hongër të shpia, fakt me nëjë hongër të shpia dhe më tonë bukër, me nëjë dikush me safir, na nuk do të ishim kenë. Kam fjallën, shpesh po ndodhë që ne po vim buzalakova, tjetë e tinë, me gjemën, me gjitin, me cufën, edhe mikpritja më kujtohët më herët, kur që isha edhe në Kosovë, kërë isha si fmi, të dajtë. Edhe kërë vikin një musafir në atë dhomë, në atë shpi, pa mos me thonë këtë katë uni, por gjysa e mahalës ose mahala komplet, umë letëshin në atë shpi se ka arë filani. Atë dukuri, edhe sot e shopë në Buzalakov, të shpia jote. Gjo që ato tradita sot janë harru, edhe me shku në kutë dush në për katë uni, edhe këmë hecë, pak shifën ato tradita, sikur që kanë qenë maherës, kërë që përmenat, e dajtet, e kështu me radhe, kështu me radhe. Mirë po në Buzalakovë dhe ditë sotit, para sokem, një jave, e shokët, pashat dukuri. Pse? Është normal se, sidomës për shpiteme, po flasë, kjo dukuria kanë gjithmonë. Do më thënë, dhere se ishte babara me të lija gjallë, shpia jonë gjithmonë ka pasë musafirë. Por qëta që do të flasë edhe njëmër katunit, Buzalakova si Buzalakova është një katun edhe janë një popull që ka në fort një këpicë, e dojnë musafirin. Me marrë vesh se a kanë dikush edhe se ki informue, se të tashme nuk janë ato odat e më përparshme, shemull, kure shifshin se ka dritë, e dishin se ka musafir. Edhe s'kish nevoj me thirë kërkan. Aji është alarmë që sante të fadiri pas ka musafir, edhe s'ka nevoj me na thirë. E qëta që duhet me informu, po shikirë zotit i kemi këto rrjetët sociali, i kemi këto telefonë, qëta që dhe këto nga shërbej. E ka njerë dhe së në përgjohën arsijë, pëse nuk e ke thirë, më kuptonë se ke pas mundësi, miliona mundësi, për me më thirë, së më ke kalëzue. Po deshta me thonë se zakonisht vendet malore, pjesët, jasë që është Buzalakova, me të vërtet, mi këpritja është në nivel. Por unë nuk do të adaloj veç Buzalakovën. Ne gjithka ka kemi shkue mi këpritja a kanë... Sa që ka njëherë edhe nuk beson se kër ishe se për të presin disa trija, i di në bazë të veshjeve, në bazë të... Nuk të besohet, për kër t'i shkësh në konak, atëherë e kupton se vërtet se me cilin pas ke punë. Para 2-3 javë, pa të më rast, të shkojmë të vizitojmë familjen Ramukaj në Elesandë, Kosovës,
kanë befasua të tritë, kanë shumë kanë befasua. Bile, unë pak se Andrija Kadrinica, këtë shumë, na u kuqëm pak, dhe më thonë, pak sa u koritëm, se ne shku ma të veshjet civile tona, të më kupton që i bojmë gjithë ditë, këto veshjet komptare si kemi gjithmo, ata përnderë tonin, të nga bërë respekt, ajo rini ishin vesh, kretë me veshje komptare. Shumë organizu në një vele, më kupton, edhe drejt ka dhe pak sa, unë djeva, unë e shumë ketë, më kupton, unë nuk i kisha splisin me vete. Elesoni në shef, shumë. I përshëndesin, gjithë Elesoni. I kam disa SMS-a, më fatir, së përna përshëndet, do t'i përshëndes, do t'i përshëndesim gjithë Elesoni dhe gjithë shqiptarët, por ja, në të ashtë po flasim për Elesoni, me dhe vërtet një përshëndetje. E mora si shembol se është me i fresk, si si njërë e është me i fresk. Por me qena jo përshëndetje, me zonë ven edhe më mirë. Organizonu e Elesoni, bëjrëm konak, të kënojme të bisedojmë bashkë. Shumë mirë. Apo? Shumë me ven. Mirë, tash, na folëm paka shumë edhe për mikë pritjen, edhe kështu me radhë, por tash ti të bisedojmë, me feti, kultivimin e kongës folklorike. Nuk e ndalni, kam fjallën, ju edhe kongë të reja shofë se hovë pasovi, nëzjerni, këndoni. Po, vërdet. Si shkonë kjo aktivitet, kjo punë? Mundohëmi të jemi në trend me kohën. Tani koha e kërkon disa kongë paksa më ritmike, t'jenë më dëgjallat, kemi për gjitha grupë moshat. Një natë me një biset, më pyjti dikush, sa kongin një për afërsisht, unë asë njerë si kam lugarit, po deri dikun, unë e di se një mishën e kemi kaluë. E qëta që ati hinë kongët edhe ato kongët krahina? Njëmi kongë i dini pa u përvjedhë. Jo. E kam fjallën, do një fletë. Shivet, për hirtë vërtetës, në ndodhë dhe njëherë shembul që fillimi i kongës të hutohësht, mëse të kujtohë, po... Kam fatin që na kënujmë bashkë me vlau, edhe shpesh e ndodhë nëse njënit nuk i kujtojt, kjetrit i kujtojt. Ajë fillimi është i zamletë. Kama fleta fletore nuk përdojnë me vete, apo? Jo, asë jenë nuk përdojnë. Jo, s'përdojnë fleta. S'përdojnë fleta se kemi reportar mjaftushëm, edhe gati se kur përshkojmë në për ahenjëm, kupton, rral ndodhë kangë që përositët edhe nuk këndohet. Do me thonë, i kemi përkujtue, i kemi ata që ka marrën pjesë në para ta ahingjët, ato i kërkojnë kongë, dërsa ne i kënojmë. Nuk kemi nevoj me pas fletorë ose dishat në gjashme me vete. Fol, Vazacu, fol. Ma i mori me botë jizë nuni, a ka në i moment ku të prej nautis kalëzë? Êshtë ka dush, ba, a ju në dhe atë, a ju. Po, edhe këto ndodhin ka një herë. Dhe të letë gjysë. Po, është shumë normale, po unë atër e njësin i kongë tjetërën, ku ndërisa të qëtësohët. Ja, s'ka këtu prinatit e këta. Kjo Batacuf, e disi kanga, muzika, me një farë mënira është smundje. Unë për vete kisha folën me miqit 1 milion ose 2 milion euro me më thonë që ka një naon, edhe ka tjetër naon veç leje muziken. Kur se kisha naon? Nuk i du parët. Nuk mundësh. Nuk mundësh, unë nuk mundëm, unë e shpëtlisht jam i lidhë për kanga. Shqyqës ju kim. Jo rasisht, ato një mikank me më thonë me t'i resituë, si vjersha nuk mujë për besë. Nuk mujë, por për mes vijes melodike, i thonë me dhe s'kam gajli. Do me thonë, gjdo kange ka atë melosin e vetë, me kamen e vetë. Moshtu sa shtu më ka dorë zoni hukë, humërës pa qarë për të një ujë. Jo. Ne jemi këtu në konak, po dhe, ne jemi në konak edhe, po. Folë mi shlirë. Zajre për veni nauti pse e ka vetëm një aparat, si mi pas të dhja si stereo, ma mirë nija, ta kështu një tek, nuk kam bash mirë, apo me dy ma mirë nijë. Kur të më shërdova, të dhe kjo. Kom pëtë asuf, sigurisht ma mirë tjo të të një se mua. Po përjam të një përqe. Paso jam me ki. Ska më shuji se më shërdove. Kadar ka mi thonë fatë qitë ma për qëtje. Qërë edhe Batacuf nuk është, për nëme humorist është po, i din, bëjgi do konga. Batacuf është enciklopedi e kongës. Po, definitivisht. Unë do njëherë kjoj ma shumë me humor, edhe dhe amaj Batacuf, Krisja në i kongë. Ase bizin, do njëherë më pëjqerë ma shumë se në i rapsot me kënu, kur janis me kënu. Fadil, pak ma herët thash se nimi kongë i di, po unë jam i bimë, të më kuptonë që sonë të tullë mi me Batacuf, edhe Batacuf me mi, por ositë kongë, dune asni kongë nuk muj me aplisu dëshirën. Në asni kongë, se e di se ki ngonë krejt do kongë, vërtet kongë emblematike që janë kongë.
Bile, bile, kam pasë në rast atë këngën tre gavas për rinë në derë. Unë nuk e kam ditën, për besë e kam cukë. A e din halaj, jo? Nuk është... A ki haru? Nuk ka turp, apo në e kënon pak? Për cilë me sharkita në gojnë pak. A e të vasa cukë. Për nga ti dëshira për folklor, kongat me ngu, me sa jo, po me imi kona për shpijat njën i tjetrit, kemi pa aty plaka, që jetë ishmi ploqa me një vak, po gramafonat aty, sa i ki pa, sa i ki, 300, 400, 1000, 2000, sa janë aty? Një sob me plaka aty i kije. Po, thom 400, po, se imi një shmi një, po njësë të dalë. Edhe prej aty i kemë su kongat, apo? Pi plaka, e kom posë edhe atë babës, i kemi posë atë magnetofonin lentashë. Po, lentashë që jëmë kongën, po. E shumë e bo. Tregom kështu, ato kongat, du më tonë, këngëtartë, cilët ma shumë ti i kemë guhe? Ma shumë që i kom posë që, se edhe doj i kemi posë, Rizablocë. Salin e Ferizin, edhe ato, se edhe Salin doj, bëllit djali ti sot këna Naimi. Merë pjesë kemë marrë në përoda shumë, ja, si plak, edhe atë kanë dohtë që në gramafonat jenë plakë e kënë ngu, ndoni pjesë një fjalije, në ryshe e këndume. Munët me paka shumë deviju tekste, da të diskutojmë pak edhe me tyfet e këtë. Atë kanë dohtë? Po, bëllit edhe e moj me një trok, e këmë pas gusë, Sali Bajrami, dhe do këngëtar, ko piknojnë do kongë, pak në pjandrojnë, ta, që atë herë pas kongë gëtë hisë. E këmë pas një që to, që të bisetë, Sali Bajrami. Sali Bajrami, po që ka ndryshu ka pak në i pjesë. Do këngëtar, mirë po kënojnë, po kërë pjandryshojnë, dhe tekstin, dhe me këfjallë, po. Ja, atë që ko Sali, që ka për, po, ja, po. Atë herë kongë, atë pas kongë gëtë hisë. Ashtu është. Fetim, si njohë si mirë i kongës, ja për kongës folklorike, rapsodike, sa është mirë kjo kështu? Nuk është asë pak mirë. Më tha se njohë si mirë, nuk jam njohë si mirë, sepse unë nuk jam kompetent bashkë me folë për kërë. Jo, në rrasë, jetim gjenimi kongë, që po, është nuk jenë njohë si po, mirë. Po, unë jam gjdo herë shemëllë në kontakt me njerës janë kompetent. Edhe për një gjatë që nuk e di, duhet me vetë atë qka e di. Do me thonë se në kongën epike, përfshinjët... E ke ndinë shumë konga, e ke ngu kongën ashtu që shështë. Ke hasë, jam i sigurët, paka shumë ka ndryshu teksti i kongës. Po, po, jo ka ndryshu, ka ndoshtë që... Në atë konatë asë, nuk ta mërë që e njohë si mirë. Unë ndoshtë e kam bërë që këtë, edhe kam marrë kritika për njerëzve që ka kanë guhe, e të më kuptuhe. Edhe nuk jam prek as pak, edhe as një këngëtar nuk duhet preket në këtë rast, sepse na mësojmë për njëri tjetrit. Se në kongën epike përfshihet ka histori, ka gjeografi, a më kuptuhe. Nëse unë kam këndu kongën e Kralj Nikolës, e keni ndëgju atë kongë, qëtash do të mundohem si recital, po e kam vështirë, me kongë mund të thoi mandrishe. Kralj Nikola Mirediti, se shqiptari vendin si ashiti, për Malzek dhe Iki, është një pjesë, ta nasqerin, aj një lymë e miti. E shtash, unë nuk e kam thonë lymë, për i kam thonë lymë. Vetëm një zanore, po. Vetëm një zanore. Do me thonë, e ka hupë kuptimin këtë kanga. Do me thonë, sa ti është një pjesë, në kuptonë, geografia, në lymë. Në lymë, edhe në lymë, ka dalim shumë të matë.
Unë po thom nisi për vetës, se unë kam bërë kësi gabimesh, kur jam konë ma i rije. Qëtash, kur e marrë një kongë, duhet mirë me studiue. Për ndë një vend që s'kën dëgjue, ndë një fjalë, se në kongën folklorike dominojnë ato fjalë populore, dialekte ndryshme, ka shemëllë fjalë që nuk e kuptoj. Atëherë duhet të konsultojsh një njeri që është kompetent. Por, mos të vazhdojsh me atë kokëforcin tënde, kështu e kam suë dhe kështu pek në e ndrisha, nëse bëtë fjallë shemë për një kangë lirike, unë mendej se nuk ka dhe një dëmë thangë, jam kuptan. Marim shemëll Sali edhe Ferizin, këmë pas musafirë që ka bërë për mbledit kangëve folklorike. E tash, përveç disa librave që jam botu për Salin e Ferizin, në ato libra, përveç fjallëve të urta, meseleve që kam pas ata, dy libra mi ka dhuru njeri ju që janë kongë të Salit e Ferizit, shkru në aty, a vëtan, e qëta shti, sigurisht... Mos të arrim, ti bëjmë kopja të dy libra, përkupton, se unë kam nevoj kopje, nuk e duhe originalin. Pa tjetër. I kopjem, e të sash vazhdo. Pa tjetër, pa. E tash, ndoshta, është paka shumë edhe munges e lezimit, të kemi ato libra, ose munges e distribuimit shumë librave që duhet t'i kenë, sidomos, ja ju që i këndoni, kongët. Po, është shumë e vërtet. E tash, kështu, kur jemi t'i kongët e vjetra, feti, përmene e Kral Nikollën, sa është e gjatë e kongët? Pas sa shumë varë, ta jetë në kuptu se kongët, kove funit ja ka njësë mi shkurtu, do me thonë me 5-6 strofe, përfshin kret një kongët. A përfshin ato 5-6 strofa, bile 50% që jasë historie. Jo, kongë e Kral Nikollës është pak sa e gjatë, nuk di për këtë emision. Jo, jo, së... Jëmë të e pasë e ku jetë të e qitë. Po, jëmë të e qitë, po, ka njerës që... Ani bile një 2-3 strofa. Po, asë nuk kanë shumë tragjike dhe me kënuën, nuk kanë shumë... Jo, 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 jo. Atërë mund kënojmë shemëll një fragment, e të më guptu. A një fragment nga një Nikollës. E të na të vazhdojmë me programin që keni pregatit. Kemi zanat se ilo me në gjinsë, ku janë njësë me fragmentit e qesë me në qërë. Po, po, po. Kur janë njësë një fragmentin e boni fragment e gjysë. Krejt. Love me show a chain of kindness, but by any get a cunning show a chain of per cry to say, come Shtatë krajë lije, e morë ploven me gucënje. E morë ploven me gucënje, edhe shkodren me malësije. Tani Kosovën me shqiptarje. Tani Kosovën me shqiptarje, ti bashkoj me maltesije. Mërën e pas kjoftoj ke vasë
sale shumë. Kopil hane, shkon mileva, shkina i hane gër, fjallet e veta. Që to a fjol t'i fulla. Per ma hi o këto fjol t'i fulla, se t'jet hatri hyse me nua. Është një fragment sepse unë kam pa të arsyeshme se nëse i han fjalët këngësve shkup kuptimi. E nëse vazhdojmë shumë gat, besoj se koha. Është një fragment pasi që e përmendëm këngën e Kral Nikolës. Tash unë do ta heki pak mikrofonin këtu, do të largohen. Me qenë se çaj sonte nuk do të pim në emision, por çaj do të pim mas emisioni. Mas emisioni do të bëjmë ne janë këtu. Baca Cuf do t'ju shëqëron me nëjë që ka regullisht i ka Baca Cuf në morin e vetë. E gjithë t'i njemi humore më në kukam? Si ku më në morë u t'uj? Unë po krena shumë shpejt me një pije të cilën e preferojmë kitë në bashkë. Atëherë ta presë njërë pijen të na e komentojmë. Hajda e li koftë. Urno Baca Cuf folë ma shpejt kalion koha se se në jam të e prit pije. Në Sardinit dhe kishë pasë kone, në Sardinit, kishë pasë shku, dhahen me një kafe, e të ja qitë njani, aty njani, aty njera, kishë pasë pjera kinqë njani, kishë pasë ti. E tha, kishë pasë nëzik pak, po jësha, po mirë me ditë me hecë. Dikur dhahen njena, knena dhe shkaj rame një birë, tha, flok, tha. O, nëzirë në më të bërtit, o, nëzirë në tha, o, këtu shku, tu ka përci, he, dhe vetë. A për shërë, a kur që i zoti me pi, shka për përre, pesa, një në rezillim, banë. Këtë o në zirë në mbre, o Allah i në zirë në mbre një pjarë, o mire ki në zirë në mbre, dikur tha janë dhanë, duhe, rezillim, banë. Dikur tha mirë, tha unë e kejtë gabim, pa sa tha dhe qaj gabim, ku që ka qilë që të grubë, e kejtë gabim, ta për mbani. Jo, hajde, Baca Cuf, hajde. Jo, hajde, hajde. Se... Era e parë që po shërbejon, po fara juve. Dhe nera të rritë. Edhe kërë se këtë që me shërbi. Të rritë nera, po. Se ju kam shokë edhe meqë. E kjo nuk ka qaj, po kjo është rasoj. O, rasoj, se unë thash gjakrishti, thosh. Jo, e kam prejë, shfar gjakrishti. Rasoj kemi këtu, që është një pije tradicionale shqiptare, apo jo? Po, të rritë nera, po. Shështu. Nera të rritë. Zotë e shtofë. O, të rritë njëra. Shtu, shtu pas ka pak ma shumë gota, po sigurisht jam pregatit për mas kamerave njerëzit që janë këtu. Beq pak se une do të këthejra me njëherë. Baca Cuf, gjithë dhe edhe nëjë. Po, se. Njo me tha ish pas lodhë, të inë gjithë tha një kodre. Ish pas njënë. Edhe kjerë kodë e turkit të ndonë. Dikur tha e nisi për ljudi, Allah, që dhe ma bre tha një kalli, se u ljuda e u njela, e ti hypi, tha në shpinë e ta qëtë, dalë tha njena. Heshtë, tu, hape aty, o Allah, që dhe ma bre një kalli, dikur tha një zabit, ka përcet, tha ish kanë tha në atë ki. Aja që një kishë pas bërë një marë. Dikur tha kërë e tha, dhe peko, ati. Ka dhe tha qëtë pas? Hypën shpinë, tha sa pëshet, i vogël, tha u lodhë. Hypën shpinë, qëtë ma tha që në tjenë ka? Minë herë tha që në njënë atë kodra. Këtë e Allah, unë e të ljuta, unë ma që unë i kalli. Unë e mihim shpinë, jo unë e me bojtë kalli. Ka mujtë me ndodhë dhe ma keshë, 2012-ën, u festokën 100 vjetor i pavarësisë. Unë e garip mi ishme në Itali, me një turnej. Edhe ndërkohë, mas koncertit, garip i shku në Facebook me Gjema.
edhe Gjema e vetë, që ishën shvetia. Ki thotë mirën, thot, a është i lirë? Thotë pse, shka për duhet? Po më vinë, thotë Nikali për me shku në Vlorë. Jo, tash... Na, ishmi bashkë, kërë kishim musafirë Nikol në Kpreljan. Pikrish për qatë? Tash ngellëm borgë musafirëve, shikuzve, me përmend qka kje që ajo gjaku i priftit. Gjaku i Krishtit. I Krishtit, po. I priftit, që që të regoj Nikol në Kpreljani, me që nësë është i fejës katolike, kupto, Nikola dhe e të regoj në atë drejtim, në atë konatacion. A i shumë mire thurri, nuk di se a du ta qëllojmë siguraj që e qëlloj, se ja qëlloj edhe momentit, po edhe qëta që është momentit, pasi kemi disa pije këtu para vete, po ki nuk është gjak Krishti, rasoj. Edhe kemi konsultu, po më duket këtë përmes Facebookit, di shkan lidhe me këtë, po... Do të komentojmë dhe ato, bisedojmë, po. Ma ke bon një befatsi kështu, të kanëshme. Të kam shok. Nëse më ke shok, shire, ba një doshishe gati, se jam të marrë. I këm po gati, veti, i këm po gati. Kish pas shkue, a i katolikit, a i muslimani, jam kuptan. Musafir. Katolikit e muslimani ka shkue. Në fakt, muslimani të katoliki, ta i katoliki edhe ato i shërben me asi vend kuqa. Më kupton, pa ata e thirin, katolik të thirin, gjak Krishti. Edhe thot, urdhnoni, nera e shpis nga një gjak Krishti. Kitu menu, tha, ku, pëse më rekin i therë për mua? Qish me prej për mua? Pëse kini therë për mua? Po, dhe, bash për mua, po. Qashtu. Peti, unë një fotografie postova si jam të mush uj në brezi shaj edhe adin i tanusha që është. Edhe më thaj, Fadil, në rras se banë me këtë uj, po, rasoj, po. Du me pi për e ati rasoj. Ashtu. Po. Unë se kum haru ato, kjo i ka dy muj. Edhe pse nuk ke premtue, po se ke ardhë. Jo, se kum haru. Lumt. Edhe pse kum thonë një premtim tjetër, edhe ato do të realizoj, se në shpitem, mas taj dite, do t'ju ftoj juve dhe disa shok, edhe do t'baj aty, ashtu që që thash në Facebook, rasoj partit. Rasoj partit. Po, kështu që edhe ty nuk t'a premtova për sonte, por ja, shumë ashtu falme. Kisha në mendje, se qaj do t'a pi mas emisionit. Shumë falme, nuk di bile t'ash jam i dishim, t'a do t'pi qaj ajo, se di graj rasoj deri më në gjes. Në regull, këti vazhdojmë t'ash edhe pak bisedë, më bëtë atësufë, më do këtë ju boni mua betë sa Jo, panel, bacacu, s'na kalon në mërzit. Po, bacacu. Knaq, bacacu, edhe se na të në shkup takovi ma shpesh në herë, jo mërzit që me sen një kjo t'i hek mërzijat krejt. Ja, s'ka. Si t'i mërzit që në vishë tërë, nëmëse pa orë një hek. Spriton hek. Panelit që në bacacu. Spriton hek. Jakobshi, familjen, Jakobshi. Kështu, feti. Por e përmenet, ju të dhe një vishë du me kalzu në shpet, a kore përmenet të arkone, Por se arraj, ta një prift edhe një hoqë, ishin zatirë. Hoqëja të shku, tha të nartë, për i që tha për vjenë, të poshtë, me një kalli aqë. Po tha, hoqës ju, këti priftit ju kishë pas dokë hoqëja që janë katalik. Tha, ja ditë si shkonë ato tjerë, po një knesë, shalli, e kishë pas përshëndetë, që u flavdo Krishti. Këtë tha, hoqëja e këshirë i shtremë, rake për bishti. Dikur tha këti jërë dhe i noti, në kohë në zogit mret ka ndrëllë kjo. E tha shkoja e laj mret, atë zogit mret, se di, tha më ka i dhënu, tha hoxha, një me, që i thini të dyke. Hajde, tha paniko. Qërë tha, shkanë, tha me ju, tha. Shkanë, tha, unë i tha hoxhës, tha si një, e përshëndeta, dhe i tha shqof, la du Krishti, kjo tha mrok, më tha roke për bishti. Mirë, tha për, ti tha, ku e more vesh, si jo katalik, ku i shkrujti, tha këti. Jo tha mu dok, e valla mu dok po gabim. E ti tha, pse i tha dhe roke për bishti, tha, pse më tha qof lëf du Krishti, të nga s'ka dha si. Mirë tha qërë, kjo tha e mramja, kur të zatet një tha në rrug, vesh të nga tjeta, mirë dita, mirë mjesi, mirë mramja, që të dhe përshë. Njën i tjetërit. E në dhe tha i keni, se lame më rabove, qof lëf du Krishti e këto, qatë. E në fund tha, kjo Rizamlosa i ka posta do konditat mira, Po, mi atë qinë që është kia, të të mirë atë marojnë këtë, që në bjohë. E mund të tekë stonë, kërë kalëzut. Ka për shumë të rizajtë, po. Qa është të mëshë? A i kësose, vë të asë? Jo, po shumë së në kësose. Ani, prit pak, prit. Po, po, një pa u zvanë. Po, feti, tash,
kuptohet ju edhe na për ahenxhe dasma. Po shkoni por kogjat sukses shumë edhe me kongë popullore. Jo më i postojmë në Facebook, ndoshta më pini dartë, i bëjmë 100 foto, pasaj natë për natë në përdasme, natë për natë në përdasme, si që përbëjmë shumica e këndarë, po ne duhet me ditën me bërë reklam vetës. Po marrëm i pjesë edhe në para hengjë ndryshme, edhe me folklor, edhe me muzikë popullore, kështu që për ata të cilët janë të interesu, jo që pelevdoj vetën, shërmi miren, jo që pelevdoj vetën, po neve na kini 10 par këngëtarë si kur bi pas ndarësëm. Popullore, po. Folklor, kur të vje kohë e darkës, nuk jeni pa folklor, me veshe komptare, që shtu sigur nga shifni komplet. Edhe talava pa e sapë, nuk po thomë që nuk po kënoj, se po ta imponon koha. Tjetër është, a e donë, a nuk e donë. Ashtë diçka tjetër. A e kënon është diçka tjetër. Në vakë Ramazanit edhe Ilahi. Po në kohë Ramazanit dhe ka ndodhë, Besa dhe Ilahi kemi kënuna për dasma. Po, po, si ja. Edhe pse pak e kemi pas fështise me Ramazan, po njerës të kishin qef, para se të vje kohë e iftarit, edhe Ilahi kemi kënu ka një gjithësore një orë para iftarit. Kër jemi të Ilahit, këndu më stashtë dykon, këna kemi me këndu edhe kong tjera, por a ban Ilahi këtu tashtë? A ka mundësive që kështu, Ilahi në talon për fund? Se mas Ilahi e së më mendej që nuk ka efekt kanga. Kryesoria mos kjeri në bërës. Jemi njerës fetar, po pa tjetër. Ilahi do t'alion për fund. Në rego, atër do t'ku t'shkojmë me një kongë. Fadil, falë miqëve të shumë që i kena, me një numër shumë të madhë. Para 2-3 vjetëve patëm rast që të vizitojmë fshatin të Qafë, të Gostivarit, edhe ati pash një përmendore, pastaj normal se u interesova se e kujtë është kjo përmendore dhe qëfar ka ndodhër, sepse njeriu ose du t'jetë shumë i hecur, ose t'jetë i shkollumë, ose s'paku në goje, une këta di cilësi nuk i kam, e kam veçat që kam dalë me hesë dhe thash, falë miqve që i kam. Atërë më kanë spjegue, a i shoku i jonë që në pak thirë në seri, se për qëfar bëhat fjallë. Kur më ka kalzu për historiku në ati fshatit, për masakën që kishë ndodhë në atë fshat, u preka atë shfort, sa që kur jam këthi në shpi, atë natë nuk kam ujtë me fjetë, përvese të marrë lapsin dhe të shkruj një tekst për heroizmin asaj vajzë atë shtre në vitin 1910 ndodhën kjo, sepse në kongë nuk i kemi të seku. Në kohën edhe kur kanë ndodhur masakrimet, po. Edhe kjo më shtiu që ta bëj një kongë, atë kemi edhe në CD-në, sa shumë atërejnë që i kemi në si grupë. Edhe do të përmes kongës me ndoj se më mirë kanë me kuptue shikuësit se për qarë bëhat fjallë. Shkojmë me kongë. Atërë të ndëgjojmë. Të qakot, do komi tatë Mikail Brutit. Si qap një pojnë qitë e shpatit, në majsniat je ku i mirë. Me tje ke vera ore pa mëshin. Shof kretar të be, një dorësume, një drekt mire me ma gatue, se s'ja ardhët me luftue, e shef mazlami sa rësa ati, o, por kur qysh s'po e dele e sa.
shtëpi për shtëpi. Oj, tu boje burra për pora, ne për shtëpia dhe ne për ora. Po i qone para burnin, si baliu që qone baktin, resh po i qone katin gati. O, në burn mazlo, mirët po i vendi. Fesi vjet vloka, një burt mazlomit filloj masokrat. Mikaili a i shkoj qafir, boj pre dhe burat ma me shir. Prej tritore të shkir granija, o, pris qini koj shin rupet. Po i vjera dha mazlomin, gruja e qika të e shikue, banë sultanja ku ku për muve, i helsin rotu dhe për pjet, një gershon dhe në shtiti ka një zatet, o gajret do dhe mazlomin po e tret, jo, stalo qo, Kuni kuere perje Lutorim ka dojnë do por Rritet shikan syt ka t'ilit Gjokës janë gjet një pit Mikailit Fjegrën gjokës shkaut po janë gjet Te për te fjegrën ja qet Forcull tani ja po pani gajet Me kërshon uj preu shtatë vet E por një përnu e kesh, por një janë gjer, e ladë dhe kun qike në shkret, e rombi gjoksin e pabes vet, si por në shika në droni e por, gjallar të dike nojnë rahmet, historia sot për ty, Fjet, dhe kënë këtarin e këtë dhe vetë. E ho, a shqiptaria moro, jo, Falënderit, Mosë Sufë. Ishtë një histori shumë e dhimshme. Unë po tëmë, do shta është mungese leximit,
që s'kemi lexu, sepse për sultanën janë shkruajt edhe libra, por unë s'kam pas rast që të mbinë në dorë. Por në bas të asaj që ka ai shoku... Në bas të asaj, pasaj mora edhe një libra, të tash kërkoj ndjes shkrimtari cili ka shkruajt atë libra, së më kujtojt emri për momentin, edhe prej libra, do me thane, ka marrë atë historikun. Sakt. Historinë sakt të ke marrë prej libra, por... Kongën që i këndohet, vetë i këthurë. Po, vetë ja munduhet që t'i bashkej disa reshët t'a përshkruj. Disa vargjët shkurta me 3-4 sot t'a përshkrujat historikën në kreta si njarje. Mendova se është e udhës që t'a shënojme edhe si kongë. Sepse ishte shkrujt libër. Mirë shumë. Fetin vazhdojmë pak në qenë se imi t'u afru edhe minutat përshkrujme pak ma shpejt. Sante. Kështu, kongë që i këndoni, sa me ndoni që jeni të i kontribu për të motivu rinin shqiptare? Vetë fakti se në përvendet ahenjët cilët marrin pjesë, veç kongë që ne i kultivojmë, me një farmonirë janë shëndru në himne, edhe kërkohën. Ne e shohemi se e kemi arrit qëllimin. Si mos, tash edhe pak më herët. Një rast të tregove shumin e lesan rinia shqiptare, Samiru kam prit me veshë komtare. Po është një farë kontributi edhe motivimi i rini, se vëtën? Bile, ka shumë kangë që ndështë edhe nuk janë dëgjue, janë kangë shumë të mira që kanë interpretu kolegë tonë, të mire ne gjithmonë e marmi, pasta i kemi këndu edhe ne, por popli ka pranu, mendoj se janë tonat, edhe ka njerë duhet edhe me ju spjegu se kjo kongë nuk është e imja, e ka këndu Filan Visteki, po unë e ka marrë si kongë. Do me thonë, me punën ne që e bëjmë, kemi arrit jo a imponojmë rinis tona, më këpton, kongën e bukur folklorike. Si që është rasti edhe shumë mire dini se edhe atje në fshat, kam më te për se 20 nxansët që kam ushtrue, që ta dojnë folklorin, e kam su instrumentin, më ndohmi, ma të mbrenda musive tona, ashtë shumë e vërtet se nuk kemi përkrahje nga institucionet. Kemi pas emision në rreth asaj pune që ke bërë në Buzullakov, me nxansat e shkollës filore. Kanë pas rastë të shikus edhe për 65 vjetori në ansamblit e Minduraku, do me thonë, gjithë kanë marrë pjesa që metën befasum, edhe kolegë tonë që ishin me ekzekutimin e ti në dvallëve dhe të kangëve. Më ndohme në atë mënyrën tonë. Thonë punoni, nuk keni vetëm të izolumë në vetë vete. Jo, edhe gjdo herë kam thonë edhe nuk jam lokalist, tani jemi në ansamblin, jemi në Durakët, nëse ka të interesumë, unë jam i gatshëm gjdo herë, më kuptonë edhe pse bëjt disa kilometrë, gjdo herë jam i gatshëm që dëvim dhe të hapim atë kontributin tonë, sepse rinja jonë këtë e meritonë. Shumë shpejtë unë para qitë edhe për mes mediumit para disa ditëve isha musafir televizionit qenja ku isha pak ka shumë promovum për aktivitetet e më të tjeshme, për aktivitetet e arshme të ansamblit e Minduraku edhe emni Feti Jakupi është përmenda ty se një darë me shumë shpejtë e Minduraku do të fillon edhe me një seksion tjetër përveç valave për rumbullimin e antarëve të rinjë, në rinjë shqiptare, gjithë të interesuarit që do t'je mësojnë veglën e qiftelistë, mësojnë kongën folklorike, ato do t'a kenë, atë mundësi do t'a kenë ansamblin e Minduraku, për mes Feti Jakupit i cili do të mëson ata të cilët do të paraqiten. Kuptohet, por ne do të bëjmë një reklam të mirë, të mirë fillë, të bujshme, që gjithë kushit t'a ketë informatën, informacionin, se ne po pranojmë këtë datë dhe prej kësaj date do të njoftohen me gjitha kushtet të cilën ndoshta gjitha ata prindër do të kenë dëshirë fëmia i vetë qoftë vajzë, qoftë djallë të antarësohet në Emin Durak, të antarësohet në kongën folklorike. Po. Gjdo herë kam thanë edhe prapë e themë edhe i qëndrojmë, dhe me thanë, deri në fund, mbrapa fjales që kam thanë, jam i gatshëm, ashtu si që edhe ti ishe i gatshëm shemë, nëse atje në Buzullakov, ku une jetoj dhe veproj që ka të interesum për valëzim, sikur që shprega dishmëria më kupton që dërgojsh njerës prej këtuj, dhe me thanë, sakrifikojsh. Ashtu. Të mësojnë valën në Buzullakov dhe në istonë.
Tash vazhdojmë edhe pak të bisedën. Programi viti 3 që patët pregadit disa potpuri që ishin përfshin në televizionin tonë, ishin do potpuri shumë mirë të pregadituna, mirë të këndunë, kuptohet, këngë vjetra, por këtu du të bëj edhe një, ja, të them, reklam të vogël të them, me qenë se ja vlenë edhe meriton. Gjitha të këngë këni bo në studion e Gjem Violinës. Po, po, ka një studio të vogël, për shumë kualitative Gjemë për momentin, edhe kësa i radhe na shkojnë dërmenë, pëse më bëjmë disa këngë pak, kësa ma ritmike pak, më tërhejse për tritë, edhe të gjithë ajo shka keni pas mundësi që ta ndiqni përmes televizionit tuaj, do me thonë, kretë inqizimi është bërë në studion e Gjemës. Kështu që masi veç e ce kam kuptonë edhe të gjithë interesuarit, sepse na nuk jemi të shrejtë. Na këshirëmi që ta kultivojmë këngën edhe t'ja umbjellim tjerë, ma më kuptonë. Punojmë për një qmi, ma më kuptonë, vesa t'im lejmë hargjimet edhe kresore, edhe kemi punu, si që ka rasti shemë, ndoshta i ndëgjove dhe shumë këngë. Kemi punu shumë këngë për vitin e ri si vjetë. Ju aty i bërni edhe orkestrimin e muzikës, kretë orkestrim, do me thonë. Gjithë aty i bërni vetëm me marrë me këndu këngëtarë, apo jo? Marrë me këndu. Ja, kjo një informacion për gjithë këngëtarë të se do në këndojnë, bëjnë këngë folklorike, për mes Gjemës edhe Fetis, mund të kontaktojnë edhe ti punojnë ato këngë. Bile, për momentin për valtarët e ansamblit e Minduraku, jemi të pregadit një valë kështu. Edhe shtash ajo pjesë e koreografisë do të mbetët, sigurisht që ti kam e mbetët, sepse nuk jam kompetent. Koreografi 3 do të bëjmë. Një koreografi 3 do të bëjmë një valë. Përmes muzikës ju që do të tavani. Po, jemi në punim e sipër. Mirë, ne do të kemi e shikus në ndërruar edhe një risi interesante për juve që do të shpalosim pas këngës që do të këndojnë. Tash edhe një këngë, vlezdit i Jakupi. Kresisht në fund do shpalosim edhe një risi që juve sigurisht do t'ju intereson, por Baca Cuf, para se t'na kënon, tash, Petive dhe Garipi, a? Po më pëlqen që ko kanë punëtuar dhe jonë, na kanë prej djetë. Po t'ja si një, o? Ja, jo, po e një, po dhe po më pëlqen që s'po për te kanë në shku me incizua, bravo, këto i një bëllë mirë. A, më s'po do me bo në i kongë edhe të? Jo, kështu e lidhë, se shumë mirë o kur t'punuin në sani, po unë shka përdu me kaldu, janë 2000 i shikon, të njone, ta, ishin shtri, të nërë një darë, të 2000. Pishu i dardhat mija, dhe Allah i lehe, shka kisha hip njohën, shka kisha hip, dhe me po hip, dhe shka po prejtë. Pa lever, apet ju kësi, pa lever, onë që dhe sjena na për me hip. Ja, dhe po du me provu. Ju në gjithë, dhe dardhës, po tamo... Demeli. Po, tamo ta me morë, e së në zunje, ro. I ro këti Demeli qëtë në prejtë. Këve prej ti, së, ko ro mërtash, ko shtanë mërti. Po, ajta ungër mozë diqisha, e murë. Me prej te e spek shqyrë darë dhe ja, hajtë se pe homë më stira, kadar kadar, me vezvesi. Këtë qitri nalë të, ej, shka hoqa dhe në të hip nalë. Tha s'pët vjetë gjina dhe, deshta me mua rapa, gjina s'pët vjetë dhe me unë. Që dhe ti pët vjetë gjina për vete, s'pët vjetë gjina që më filqinjë të amullodhën të u për ti. S'pët vjetë atë gjina. Demeli. Demeli, ku këta mu më pëlqenë edhe i njohë. Shumë mirë. Na i tjetër dhe shka, ki ajo. Po me qëta unë shpiqani, o mirë, se këtë që dërëcat këtë. Ane, taknojmë në i komës të ashtë. Ane, vëlla. Ajde.
që bane kani. O për ti op, birte ditu një sot diplomoj nga masinis. Faleminderit, faleminderit bashk. Një këngë për Hoxhën. Për Hoxhën e nderuar, për Ahmetin pas shpirti. Molla Jakub Slupshanin. Zotin xhenetën pas. Për një njerëz që kam pas shumë respekt, pavarësisht kritikave që kam pas këndimit së këngës në vitin 2013 me Dimaj në Slupshan, kam pas edhe normale dhe kritika negative. Por unë kam vazhdu edhe më tutje dhe të këndoj deri në frimën e fundit, sepse është një njeri që meriton të këndohet, një njeri abdhetar, një hoqë shumë i sukseshëm. Një... Kush kritikoj edhe në cilat ishin ato kritika? Kam pa kritikat në YouTube, asë që i njohë njerëzit. Aha, kuna janë... por une... pse? Po, mirë, stash, nuk di, nuk du me hinat në temë, se stash dominojnë shumë rima, buton.
dikush mendon se është gabim ti këndohet një njeriu sikur Molla Jakupi, kurse unë e kam pa të arsishme, mu veç një gjallë po mjet marak, pse derisa kanë gjallë s'kam pas një herë shans që mu taku edhe shpirtnisht veç me përshëndet. Nga dashnia e madhe që kam pas për atë njeri, unë e kam bërë dhe kangën. Edhe se kam pas as pak vështirë, sepse rreshtat kanë rrjedh njëri mas tjetrit, të vargjet, sa shumë lehtë shkruhet për një njeri si Molla Jakupi. E ke fjallën kritika direkte s'ke pas për vetëm YouTube. Jo, atëherë kështu, ju baj ftesë gjithë atyre që kanë kritiku për mes YouTube-s, ne ta marrin guximin se pasha Zotin, por Zot një që është, do t'ja mundsojnë emision të vinë kritikojnë amane, të dalin si bura të kritikojnë, jo për mes shkrimeve veç. Mirë, tash opinionet janë ndryshme, unë nuk kam kundër edhe atyre që kritikojnë, pambarsisht, pozitivisht ose negativisht. Ajo nuk dikon as pak të une që une ndaloj me kongën, une gjithmonë kam e kru për Molla Jakupin, sepse është figurë emblematike. Tash jemi ka fundi emisionit, edhe... A del du me kam zuve zdi shka së më tek, para së me fërësus të stë. Urna, se ka fundi jemi bacacuf. Ka e po është të vjoninës të i rabu më tek, një, nësë radini dhe i kështë pas marë një shartë, në të predinjën e... Në bankës? Po, po, të bankës. Po, do me plaçki të bankë, nëj? Po, ja, la. Ka përse njënë, ja, la, ile ta shka e mërë ka përë. Ko të gjopë dhe violinës në tira. Në tekë që shkime të violinës. Shkime dhe violinës, a që të dhe violinës, po kjo s'pas ka zonë, hajtë se janë një nesë, rasa. Janë një nesë zonën. Po, kjo janë një të një njerë. A, të bërë. E, vë, mirë. Edhe një dunë shpet, me lidh Fol, fol. Se cilë që e meriton diçka që ka bon për kumbin shqiptar, po dhe për fejen islamet që e mojmë, është mirë, tha mi kënu. Sali Bajrami, tha të hecë për u dhe i shkon, një unë i tha e nërë, Allah i le Sali, tha, tërë këto kam e ta na histori për i kënoni, a e kanë meritu, tha që ta njërët, që hajë tha dhe mu kënëm, tha, dhe unë këmë bon e merit. Ja, tha, unë zdi, tha, shak e bon, po tha, Por me morë vesh, shko dhe që ti milicit, gra janë një shuplok, pa ja tha të qesë në kam. Kjo dhe jam mërë menjë, hajman. E shkoj ti gra, i tha milicit, ta kapën, tha ta dërmu. Kur erë, tha, e që ta shta du me cidë, kam që shira shuplok. Tha dhe lese, shpinën ma butë se bojkë, ma kanë bom, desh këna, desh këna. E du të njavë dita t'inve që kanë bom për popëll, për kombin e për fejën islamë. Qa shtu është Basasu, fjallë s'ka? Me qenë se imi ka fundi emisionit edhe përmenëm pak ma herës se ndo të shpallosim e diqka sirisi, atë qka i kemi planifiku pak para do ditve e biseduim, kemi mundësi shikust grupin folklorik sante që ja ishin pjesë emisionit Konakut, Musafir Teton për bashkët, do të kemi mundësi përmes organizimeve të ndryshme, konkretisht fshatrave të them ma shumë, po pse jo dhe në për qytete, por ja të them kështu ma shumë në për fshatra që janë shkupit, filluar prej, ajt, ka t'ja nisi, prej Racine për janismi, Hasanbegje, Sudoniqan, me dalka Dërvenja, një Kasaraje, Lubeten, pa ma parasysh që kanë lokale, këto organizime, kryesisht do t'i organizojmë ne për mes lokaleve të ndryshme, ku do të bojmë reklamë ndryshme, por kuptohet edhe biseda e ndërsjelt me pronartë atyre lokaleve që gjendën ato fshatra, që grupi folklorik të sonte që ishtet, mos të në grupi Konakut. Jo dhe nëse e thotë nuk e ka bërë, së që e rashtu edhe kemi qënë. Do të kenë mundësi gjithë ata të cilët përmes atyre organizime në ato lokale, gjithë ata banor të atyre fshatrave, o pse jo dhe prej ma larkë, të të bohojnë në një vend, të pim nga një qaj, të pim nga një kafe, nga një langë, edhe ma shumë të ndërgjojmë prej kongve që ju do t'i këndoni. Ashtu ishte fete? Po, është kërkese madhe shumë për mes rrjeteve sociale, kur njerëzit paraqiten edhe thonë, shumë kemi qef me ju pa, në vendin ku na jetojmë. Do më tonë përpos... Edhe kam pa të arsishme që muj me marrë një farë një iniciative t'il, kuptohet, kështu sigur që jemi gjithë bashkarisht, pse mos njihemi me njerëz për të përsa afërmi. Po shumë kështu bashkarisht? Bashkarisht, sigurisht që po. Ashtu. One do t'i them dy fjallë aty, Basasu, dy tre humore, ju ma shumë kangë, por do më tonë, kjo është organizim që nuk do t'pritën vetëm dasmat, kur do t'ke dasme edhe që këndë dëgjën do një kangë, por ja, kështu
mënyrë organizative të bëhemi në për lokalet në ndryshme, ku do të shoqërohemi bashkarisht. Sigur, ja, kjo është një njohuri, një risi, por që... Fadlin, nuk kanë keq me cekë se ne mund dalim edhe në Evropë, dikon të se në atrasim, për shemë... Me qënë se shifim edhe në Evropë, po. Shifim edhe në Evropë, se kanë të shifim organizohen edhe atje mund të shkojmë. Edhe atje do të shkojmë, për shemë. Organizohen në kësë, sa problem. Atere, sigurisht se... Zvicën, Gjermani, në Amerikë. Mërgjimtartë në shofin, edhe sigurisht veç do të fillojmë prej nesër iniciativa. Atere, me qënë se jemi kërësisht fund të emisionit, nuk më ngejë përveç se... Për zemërsisht ju falenderoj shumë që ishit mësafir të misionit Konakut. Unë besoj se nuk du tjetë kjo hira e fundit që kështu do të shëqërojme i përmes ekraneve televizive, do të shëqërojme edhe, do të shifim edhe hira tjera, por bësa fjallë kështu nëmë në grupit, fete, se garipit si adhan fjallën, këtë gjithëherë mu më kritikon mas emisionit, Fadil, s'ma dha e fjallën, e kur i tham, do një emision, hajde dhe të folë, të tja jo, në të folë fetia. Kje gjithmona shka i ngritës pasi që betisët lukta. Jo, tash, jo, ndeshte. Ndeshte, tash, tja vaj me di, e tash para fetin. Falemderit, falemderit shumë për juve, që sonë të nabot Konak, që sonë të ndrumë disa mendime, që sonë të uqmallëm edhe me televizionin, se nuk ishpi pa gjatë ko, edhe pse ato kangët e tonë ndoshe kanë shku për mesetrit, po është ndryshe me këtë staffing të realizus të këte emisionet që janë shumë qëllqishëm, me shikuesit e regullt të Konakut, nuk mbetet tjetër përvec se t'ju falenderoj juve si moderatori këte emisionet, edhe isha lashimi sërish për gëzimeve të. Pa tjetër, pa tjetër, edhe njëherë du të falenderoj, në më thonë, prezentoj për fund, si kur që prezentova në fillim të emisionet, po filloj prej me gjitit, me gjit dardishta, me harmonik, son të ishte, Gjemail Buqi, me violin, Vlezit Jakupi, Garipi dhe Fetiu. E mos të harrojmë edhe Basën Cuf me aparatin e vetë, vesh? Falim deri, shumë Basa Cuf, a kinë shumë, po, mirë. Shifim edhe në emision tjetër, ishala. Atërë që kusë të ndëruar, para se të qlemrojme nga emisionit dhe thonë natën e mirë, Vlezit Jakupi tash pa instrumente, ashtu edhe si shpremtuam në fillim, do të këndojnë një ilahi, do të interpretojnë një ilahi për fund. Por, para se të interpretojnë atë ilahi, atër të them unë një fjallë të urtë, e cila fjallë e urtë ndërlidhët me këtë shoqërinë e këtu që jemi, e me këtë shoqërinë që filluam dikun para 6-7 viteve, me kongën folklorike, me emisionin folklorik të Konakut, dhe ajo fjallë thotë kështu. Miqt e vërtet, nuk këthehen kur. Edhe njerë po e them, miqt e vërtet nuk këthehen kur, sepse ata nuk ikin kur. Miru pashim dhe mirë mbeqi me ilahin që do të interpretojnë Vlezit Jakupin. Kolla lagjit kur vjen, ven i ven, sumë zen, mali zebrë në mavret, lutin, lutin, se pret, lutin, lutin, se pret. Ko e lagjit kun vjen, ven i ven, sum zen, mali zemrë në mavret, lutin, lutin, se pret, lutin, lutin, se pret. Qabe maje, bukurje, t'ka beku i madhi zot, zemra ime o është atje, për gjdo vjetë, për gjdo mot. Qabe maje, bukurje, t'ka beku i madhi zot, zemra ime o është atje, për gjdo vjetë, për gjdo mot. A nuk a ven për mune me keme shku, ati hramun me vesh, ftyra ime dhe busqesh, ftyra ime dhe busqesh. A nuk a ven për mune me keme shku, ati hramun me vesh, ftyra ime t'busjesh, ftyra ime t'busjesh. Qabe maje, bukurje, t'ka beku i madhi zot,
zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot, qabe moje bukurje, t'ka beku i modhi zot. Zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe zemra të don, krenaria jon, shumë miliona një fe, ky bleti e për ne, ky bleti e për ne. Qabe zemra të don, krenaria jon, shumë miliona një fe, kible ti e për ne, kible ti e për ne. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot.